Abetarja, ulla e shkronjave, standardet e larta, metodike shkelqyer, edukim i gjithanshëm. Duam të falnerojmë udhën e shkronjave për atë dritë e gëzim që na sjellën në shtëpi me abetaren e mrekullueshme me cilën i mësojmë ne dorontinës gjuhën e bukur shqipe. Elena Ismail Kadere, Prishtinë, panair i librit Maj 2002. Në këtë moment historik që po rriten fëmijët tan, psikologjia e tyre po mundet nga personazhet huaj, pasi ato i gjem në çantën e shkollës, në kapele, në majcën e lapsave, në xhupa, në abazhur, në batanijet e në çarçafa që i shoqërojnë fëmijët në krevatin e ëndrave, në kapsat e flokëve, në fuqën e dhëmbëve, kudo. Personazhet si Topolino, Dragon Ball, Paperino, Borbarda, Barbie etj. I ndjekin fëmijët nga mëngjesi deri në mbrëmje. Prandaj është shumë i rëndësishëm fakti që ky libër i parë që mbahet në duart e një fëmije të klasës parë është i pasër dhe unik në qenit shqiptar, në të gjitha elementet frymëzues që përdor ilustratorja Paloka. Është kënaqësi të mbash këtë libër për 9 muaj në dorë, pasi ilustrimi është i fuqishëm dhe i veçantë. Efekti vizual i këtij ilustrimi lë gjurmë të thellë në imagjinatën e një 6-vjeçari. Majlinda Agolli, shefe e laboratorit restaurimit në Galerinë Kombëtare të Arteve. Abetarja, ulla e shkronjave, autorit shumë të nderuar Artur Shkurti, është vepër jashtëzakonisht e mirë, vepër e punuar, e hartuar në nivel shumë të lartë metodik, pedagogjik, psikologjik, artistik, teknik e mi të gjitha kombëtar. Për mendimin tim si mësuese, abetarja, ulla e shkronjave, është abetarja më e mirë e hartuar gjerë tani në trualin shqiptar. Profesor Dr. Ahmet Kelmani, Prishtinë, panairi librit Maj 2002. Kjo abetare shënon një hop cilësor në hartimin e teksteve shkollore. Na i duhet hapur rruga, qoftë edhe si tekst alternativ në përdorim. Koha e përvoja e masës së mësuesve do të vërtetojnë e përsinë e saj. Sadbere Imami, mësuese e merituar. Shkronja F. Flamuri i Shqipërisë. Flamuri i Shqipërisë është i kuq dhe i zi. E kuqe është fusha, e zez është shqiponja e saj. Shqiponja e flamurit tonë ka dy kokë. Si ka mundësi ti jetë një shqiponjë me dy kokë? Pyesin disa. Ne e dim se në të vërtet janë dy shqiponja. Ato që ndrojnë shpinë më shpinë në flamurin ton për të mbrojtur njëra tjetrën. Ashtu si shqiponjat në flamur, edhe ne duhet të mbrojmë njëri tjetrin. Abetarja ulla e shkronjave është vazhduse e denjë e përpjekjeve për një abetare me karakter kombëtar dhe në përputhje me nivelin e sotëm të zhvillimit të fëmijëve shqiptar. Kol Gjumari, mësues i merituar, autor i abetarës shtetërore ekzistuese. Abetarja e Artur Shkurtit është një vepër e mrekullueshme, dhurata më e mirë që gjyshrit mund t'i bëjnë nipërve e mbesave të tyre. Rrallë vepër ka një shqipe kaq të kulluar e të rrjedhshme, natyrën e saj të vërtet, kumbimin e bukur. Abetarja është një këngë pa mbarim, është një lum që gurgullon e të kënaq shpirtin. Recep Zlatku, gazetar dhe autor librash Shkup Maqedoni.
Abetarja e Artur Shkurtit është një abetare e punuar si pas metodologjisë më bashkohore. Është bindja ime se kjo abetare do zëjtë të gjithë hapsirat shqiptare. Doktor Avzi Mustafa, pedagog i didaktikës Shkup Macedoni. Kam bindjen time se me këta abetare të nërtuar me forma e metodat larmishme të mësimdhënjes, në marim të saj të gjithë nxënësit dhe ata më të prapameturit do t'jenë në gjenje të lexojnë e të shkruajnë. Vasilika Koçi Janko, dekoruar me titullin mësuese e popullit. Një mësuese që punon me zënë në këtë profesion, kjo abetare është e arrirë dhe lecon shumë punën e saj profesionale. Flutura Gjemalqe ishtë mësuese e ciklit ullët në shkollën 8 vjeçare Fanoli, Tiran, dekoruar me titullin mësuese e merituar. Abetarja Ulla e Shkronjave është mështetur mi parimin didaktik, vlerësohet për aftësinë profesionale të autorit, si njohësi problemeve të mësimdhënjes së abetares. Vlerësoj ide të reja që parashtrohen dhe rregulla që këshillon për zgjidhjen e tyre. Zgjidhja që jep lecojnë për vetësimin e mësimit të shkrim-leximit. Koço Bigjo, drejtor didaktik i shkollës 8 vjeçare private Thimi Marko, Korçë. Kam ndjesinë se kjo abetare e kompletuar do të miratohet, do të eksperimentohet në shkolla dhe do të vlerësohet. Pasi të gjithë mësuesve do t'u lind dëshira për ta zbatuar pasi ta kenë studiuar më parë. Thomaila Shtuni, mësuese e ciklit të ulët, dekoruar me urdhrin Naim Frashi. Abetarja Ulla e Shkronjave me autor Artur Shkurtin është një komplet i standardeve të larta për shkolla shqiptare dhe i përgjigjet standardit të shkollës sonë. Nivelit përgjithshëm të formimit të fëmijëve shqiptar në Shqipëri dhe jashtë saj. Si e tillë ajo duhet të zërë vendin e saj të merituar në shkollat shqiptare, duke u futur si lëndë mësimore për të mësuar leximin dhe shkrimin shqip nxënësve shqiptar. Lefteri Joro, mësuese e ciklit të ulët, dy herë dekoruar me medaljen Naim Frashi. Paraqitja abetares Ulla Shkronjave përbën në vetvete një alternativë tjetër në mësimin e gjuhës shqipe në të shkruar dhe lexuar. Ky tekst krijon përshtypjen të madhe tek nxënësit e klasës së parë që në paraqitjen e tij të jashtme. Ka hapësirë për nxënësin, material pune për mësuesin për të arritur piksynimin që ka ky tekst. Engjëllushe Abazi, mësuese e merituar, ish drejtoresh e shkollës fillore ushtrimore Kosova-Tiranë. Abetarja Ulla e Shkronjave qëndron shumë më lart nga abetaret pararendse apo ekzistuese me cilën punojnë sot shkollat, apo cilat janë vendosur në eksperimentim. Fidhoreta Stoja, mësuese e merituar Korçë.
autori Artur Shkurti me abetaren Ulla Shkronjave, me vullnetik e mullje ka bërë një pun të madhjet gjithanshme në rjedhën e formimit të ti të thedh profesional, i përvojes personalet grumulluar, i sudimit të abetareve të ndryshme dhe i përkushtimit për të krijuar një abetaret të re më cilësore. Faik Luli, mësusi popullit Shkodër. Jemi të mendimit që ky komplet ka një punë të lavdërueshme nga ana e autorit Artur Shkurti. Është shumë i arrir dhe mësuesi gjen të gjitha ato që i nevojitet për një punë cilësore me klasën e parë. Fatbardha Zylej dhe Minerva Berdica, mësuese të ciklit ult në Shkodër, të dekoruar me urdhrin në infrashit klasit parë. Më në fund një abetare me vlera të larta shkencore, abetare e cila kërkon punë më të madhe profesionale, më të theksuar të mësuesit për realizuar suksese të mëdha. U lumt autorëve dhe njerëzve të tjerë të angazhuar për të dalë në dritë kjo abetare. Haky Imeri, mësues gjuhë maqedoni. Abetarja Ulla e Shkronjave e autorit Artur Shkurti sjedh një risi në fushën e librit shkollor. Ajo është një shprehje e mendimit lirë dhe nismëtar drejt rrugës për tekstet alternative. Kjo abetare është fruti punës dhe imanjes së një specialisti i cili përpiqet që të sjedh një tekst cilësor dhe unik deri më sot për mësimin e gjuhës shqipe. Personalisht e përgëzoj autorin për këtë dritare të re në fushën e dijes. I uroj suksese dhe libri i tij të gjendet sa më shpejt në duart e gjithë atyre fëmijëve që me gëzim do t'ulen të mësojnë gjuhën tonë shqipe. Arlinda Karçi, nëndritoresh në shkollën 8 vjeçare publike Alex Buta, Cerrik, Elbasan. Personalisht e vlerësoj abetaren Ulla e Shkronjave si një punim cilësor me vlera didaktike dhe patriotike që sjell një risi të dukshme në fushën e mësimdhënjes. Nga artikulli i profesor doktor Alex Luarasit, Hija qendësorës me një vepër me vlera kombëtare. Gazeta Shekulli, 4 shtator 2001. Kronja Q. Qimi Qamaroku. A u kanë treguar më parë për qimin? Qimi është quni më Qamaroki lagjesonë. Pse? Do të pyesni ju. A i është vetëm 7 vjeç. Në mëngjes, qohet vonë, verçorapet mbi papuqe, dhe me qarqaf në kokë, tremb vëllaçkon e ti qelon.
Pastaj ja fsheh ati plaçkat në çantën e mamit. Çamaroku yn merë maçokun dhe lanë në çezmë. Çfarë do për mëngjes? E pyet mami. Dua çamçakëz, përgjigjet ai. Nuk ka çamçakëz për mëngjes. O deshe, ke salçiqe, kaçkavall, reçel, çokolat dhe çaj, i thote oma. E çfar nuk bën tjetër kë çamaroku yn? Sa po del jasht, kap vicin për bishti dhe i merë vezet kloçkës. Në mbrëmje, kur e qon mami për të larë në dush, qimi hap çadrën. Abetarja, ulla e shkronjave, standardet e larta, metodike shkelqyër, edukim i gjithanshëm. Zoge fluturoj abetare Lete, lete, bukur, bukur Dora i me sa e luftur Hap një kaqe, kte një flet Në përshkronja botave Me ty mendjen lartë të soj Me ty zemrën e gëzoj Bëhem zoge fluturoj abetare Abetare Duam të falnerojmë udhën e shkronjave për atë dritë e gëzim që na sjellën në shtëpi me abetaren e mrekullueshme me cilën i mësojmë ne Dorontines gjuhën e bukur shqipe. Elena Ismail Kaderej, Prishtinë,
Panairi i librit maj 2002.